Po, është një gol shumë e rëndësishëm për mua, pasi vija mbas një pauze, sepse dihet kur futbollisti nuk duan është më vështirë. Edhe i ndjem shumë mirë dhe shumë i lumtur që fituam dhe realizova dhe unë golin. Po, te vllaznia u bë viti i dytë dhe ndjem shumë mirë këtu te ky ekip. Dhe në mërkatën janarit kam pasur shumë oferta, por se jam larguar për shumë arsye, sepse ndjem mirë këtu dhe kisha shumë besim të vete që do luaja dhe do ndihmoja shumë ekipin. Bardhën e trajnjeri kam dorë gjë gjë, shpresoj që ta kem bindur me këte performansë time dhe shpresoj që të luaj më shumë. Normalisht që gjë ndeshë është shumë e fort, edhe në kohë dhe ndeshë shumë e fort, shpresoj që të marrë maksimum, dhe maksimumi jonë është fitore. Po dhe e sa jemi 6 pikë largë vendin dytë, besa se po, por do të marrim ndeshje një nga një dhe të shohim deri në fund. Jo, fare. Nuk ka përse në vllaznia. Te vllaznia na ka thënë drejtuesi që kemi si objektiv Kupa e Evropës. Por tani çofim, jemi në rrugën e durë sipër Kupës e Evropës, sipër të dalë kampion. Po u tërhoqëm sot pasi vishim mbas një mini krize, mbas tre ndeshje jo shumë mira dhe u donte se të zëvon fitore sot. Dhe kjo mendoj që është arsye që ne u troqëm sot.